Me qëllim promovimin e kulinarisë dhe krijimin e një tradite festive të përvitshme, në fshatin piktoresk të Kolanecit, vetëm 5 kilometra nga qyteti i Maliqit, u organizua këtë fundjavë edicioni i parë i panairit Qershi mbi art dhe trashëgimi. Një nismë e Bashkisë Maliq në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës. Me synim promovimin e trashëgimisë së pasur të zonës, kulinarisë, artit vendas dhe bukurive natyrore që ofron Kolaneci, kryetari i Bashkisë Maliq Gëzim Topçiu e konsideroi nismën një hap drejt zhvillimit të mëtejshëm të turizmit rural. E meritonte Kolaneci këtë festë, këtë organizim, do jetë traditë për të gjithë vitet. Patjetër do të jemi mbështetje jo vetëm në Kolanec, po edhe në në fshatra të tjerë për risi të tilla. Ne sapo kemi filluar një investim për rrugën e fshatit. Besojmë që viti tjetër do ketë më shumë njerëz, do jetë më bukur se sot, falë edhe mbështetjes që do të ketë vetë bashkia për këtë fshat. Besoj se do bëhet një traditë që do flas gjithmonë në fund të majit dhe në fillim të qershorit do flas për Kolanecin dhe për Maliqin. Banorët e zonës shprehën vlerësim për përpjekjen e promovimit të zonës. Ky është panairi i parë dhe të gjithë ky fshat është ngritur në këmbë për ta shijuar e për ta gëzuar këtë ditë të sotme. Herët e tjera do ta bëjmë aq mirë, aq mirë sa nuk ka ide. Të gjithë banorët prezantuan gatimet me recetat tradicionale të vendit të tyre. Mish të thatë pastërma, oshape, dram thartë.